Fjala sot. Osea. Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë seri programesh nga pastorët Paul dhe Doug Schroeder nga shërbesa Fjala sot. Fjala për sot është Osea. Ndoshta jo të gjithë ju e keni dëgjuar këtë fjalë apo këtë emër. Osea ishte një nga profetët e Perëndisë dhe për të flitet në Dhjetën e Vjetër, në librin që mban të njëjtin titull, pra në librin e Oseas. Historia e tij është një nga më të bukurat, por njëkohësisht edhe një nga më të pakonceptueshmet për botën ku jetojmë sot. Ne joftojmë, madje ju inkurajojmë ta ndiqni programin tonë të sotëm për të mësuar jo thjesht për Osean si profet, por për të marrë disa mesazhe të fuqishme në lidhje me bindjen tonë ndaj Perëndisë, edhe atëherë kur nuk na pëlqen ta bëjmë, si edhe për dashurinë e pakufishme që Perëndia ka për ne. Përgjatë Biblës, ilustrimi i martesës midis një burri dhe një gruaje është përdorur si një ilustrim i marrëdhënies midis Perëndisë dhe njerëzve të tij. Në Dhjetën e Vjetër, një nga këto ilustrime që ishte si një skenar i gjallë, ishte ai i profetit Osea dhe gruas së tij, me të cilën Perëndia e urdhëroi të martohej. Tek Osea kapitulli i parë dhe vargu 2 thuhet: Kur Zoti filloi t'i flas Oseas, Zoti i tha atij: Shko, merr një grua, një prostitut, dhe ki fëmijë të kurvërisë, sepse vendi po kurvërohet duke u larguar nga Zoti. Ilustrim i mahnitshëm. Profeti urdhërohet të martohet me një prostitut. Në fakt, kjo grua ishte prostitut sepse kishte patur shumë dashnor. Madje në librin e Oseas, ajo vazhdon ta bëjë këtë gjë edhe pasi martohet me Osean dhe fëmijëve që ajo lindi. Ju vuan emra simbolik që nënkuptonin pabesinë e Izraelit. Një nga emrat e fëmijëve ishte: Ju nuk jeni populli im. Një emër tjetër ishte: I padashur, jo i dashur. Këta janë emra simbolik që shprehin pakënaqësinë e Perëndisë, zemrimin e tij ndaj kokfortësisë së popullit të Izraelit. Në fakt, kjo nuk është një gjë e re. Populli i Perëndisë gjithmonë ka patur tendencën, ka patur një natyrë që tenton të largohet prej tij. Perëndisi duhet të jetë vazhdimisht bariu i mirë, siç theksoi Jezusi, i cili shkon pas deleve të tij kokforta. Duket se kjo është një temë e përsëritur në shkrim. Tani profeti Osea po luante rolin e Perëndisë dhe gruaja e tij po luante rolin e popullit të Perëndisë. Perëndia ishte martuar, le të themi, me këta njerëz. Situata ishte shumë e ngjashme. Ishte një beslidhje, ishte një marrëveshje hyjnore që ishte vendosur midis Oseas dhe gruas së tij, Gomeres, dhe midis Perëndisë dhe popullit të tij. Pra, ishte bërë një beslidhje, një premtim, një përkushtim. E përsëri, ashtu siç gruaja e Oseas largohej dhe nuk ishte besnike ndaj tij, edhe njerëzit mëkatar largoheshin nga Perëndia. Ata duhet të ishin përkushtuar ndaj Perëndisë, duhet të ishin besnik ndaj tij, por u larguan, i kthyen shpinën atij dhe filluan të adhuronin perëndi të tjera. Kështu, Perëndia kishte të drejtë të plot të thoshte: Kjo martesë, kjo marrëveshje anullohet dhe unë do t'ju refuzoj përgjithmonë. Por në fakt, Perëndia është Perëndi jete, jo Perëndi vdekjeje. Dhe kështu, ai e tregon këtë në disa mënyra. Njëra është përmes rigjallërimit të marrëdhënieve, duke shpëtuar e duke shpenguar marrëdhëniet, ashtu siç shpëtoi Izraelin në Dhjetën e Vjetër. Gjithashtu, ai dëshiron të na shpëtojë edhe ne. Dëshiron të ketë një marrëdhënie me ne. Edhe kur ne largohemi prej tij, edhe kur ne endemi larg tij, ai është i gatshëm të na blejë sërish dhe të na kthejë tek vetja e tij, në mënyrë që marrëdhënia jon me të mos vdes. Një mënyrë tjetër që Perëndia demonstron, tregon se ai është Perëndi jete, është duke treguar fuqinë e tij për të shpëtuar dhe fuqinë e tij për të dhënë jetë përmes ringjalljes prej së vdekurish. Këto dy mënyra,
nuk janë aq të ndryshme sa mund mendoni. Të dyja janë raste të rigjallërimit të njerëzve. Nga njëra anë, është një mënyrë marrëdhënie frymërore e rigjallërimit të njerëzve, nga ana tjetër, është shfaqje fizike e të dhënit sërish jetë. Në fakt, askush nuk e meriton vërtet favorin e Perëndis. Asnjë qenie mëkatare, përfshirë këtu ju dhe mua, nuk mund të thotë se Perëndia është i privilegjuar dhe se duhet të jetë falënderues që ne jemi njerëzit e tij, apo që ne jemi në një marrëdhënie me të. Ne duhet jemi ata që janë falënderues dhe që kemi privilegjin dhe bekimin të jemi në një marrëdhënie me të. Ju, a keni idenë e shpëtimit të marrëdhënieve dhe ringjalljes së tyre prej së vdekurish? Është gjithmonë gëzim i madh kur një këshillues apo pastor mund të ndihmojë një person që ai të gjejë falje në martesë dhe ta shpëtojë atë, ta shpengojë nga shkatërrimi. Në të njëjtën mënyrë, është kënaqësia më e madhe për Perëndin kur ai shpengon njerëzit. Fjala shpengim do të thotë të blesh përsëri. Në fakt, Ozea duhet të bënte pikërisht këtë gjë. Kur gruaja e tij, Gomeria, ishte larguar dhe kishte tradhtuar atë, ai duhet t'i shkonte pas dhe ta fitonte përsëri. Tani, ju do të mendoni se në botën tonë sot, ku njerëzit janë gati për të mbrojtur dhe shumë herë zemrat e tyre janë të ngurtësuara, nëse dikush tradhton, mendimi i tyre i parë është: nuk dua të kem më asnjë lidhje me ty, largohu nga jeta ime. Vërtet, në shkrim, edhe pse ka një rast kur thuhet që sipas ligjit divorci është i pranueshëm, Jezusi thot kështu: nëse personi nuk ka qenë besnik, nëse personi ka shkelur kurorën. Por ky nuk është vullneti i Perëndis. Dhe kjo është diçka që të krishterët duhet ta kuptojnë dhe që njerëzit në botën e sotme duhet ta kuptojnë. Nuk është vullneti i Perëndis që personi që është tradhtuar të dënojë personin tjetër dhe të ketë një frymë mosfalje. Ne duhet jemi të gatshëm të falim dhe ta pranojmë përsëri personin që na ka tradhtuar, nëse ai vërtet pendohet. Nëse ky person vërtet dhe sinqerisht pendohet për pabesinë e tij, atëherë ne jemi të thirrur ta falim dhe të përpiqemi të restaurojmë marrëdhënien me të. Ka patur shumë martesa që janë shpëtuar pasi njëri nga bashkëshortët nuk ka qenë besnik, dhe ato martesa faktikisht mund të bëhen edhe më të forta dhe më të bashkuara në frymë pas pajtimit. Ky është një demonstrim i asaj që Perëndia dëshiron të bëjë. Ai e di se nuk keni qenë besnik. Ai e di se ju keni mëkatuar kundër vullnetit të tij, por ai është i gatshëm të përpiqet ta restaurojë marrëdhënien. Ai është i gatshëm t'ju shpengojë nga mëkati juaj. Në fakt, tek letra e parë e Pjetrit, kapitulli i parë, vargu 17, thuhet kështu: dhe në qoftë se të rrisni si atë që, pa favorizuar njeri, gjykon sipas veprës së gjithë secilit, kalojini kohën e shtektimit tuaj mbi dhe me frikë, duke ditur se jo me anë gjërash që prishen, si argjendi ose ari, jeni shpenguar nga mënyra e kotë e tjetuarit të trashëguar nga etrit, por nga gjaku i çmuar i Krishtit, si të qengjit patmet dhe panjoll. Perëndia bëri përpjekjet e tij më të çmuara, marrëdhënien e tij më të çmuar në Jezusin e tij. Ai dha dhe ofroi gjithçka kur vuajti në kryq për të shpëtuar marrëdhënien tonë me të. Ai ishte i gatshëm të sakrifikonte, të jepte, të vuante, që lidhja juaj me të qëndronte. Kështu, edhe pse ju keni mëkatuar kundër tij, mund të jeni të falur. Edhe pse ju jeni larguar prej tij, mund të gjendeni përsëri dhe të ktheheni tek ai. Kjo është arsyeja pse në dhjetën e re, ftesa e Jezusit është që të vini tek ai, të kërkoni atë. Në këtë mënyrë, ju mund të restauroni jetën tuaj dhe marrëdhënien tuaj me Perëndin. Askush nuk është përtej kësaj. Askush nuk është i pa shpengueshëm. Askush nuk ka mëkatuar aq shumë sa nuk mund të pendohet e të kthehet sërish tek Jezu Krishti, dhe dashuria e Perëndis është aq e madhe sa t'ju pranojë përsëri. Një pikë e rëndësishme e mesazhit të profetit Ozea ishte se, edhe pse gruaja e tij kishte mëkatuar kundër tij, edhe pse ajo ishte larguar, ai shkoi ta kërkonte. Kjo është dashuria e Perëndis. Ai dëshiron që ne të shpengohemi, dhe jo thjesht për këtu dhe tani, por për jetë të përjetshme.
E dini, ka një tekst të bukur tek Ozea kapitulli 13, ku Perëndia flet për popullin e tij dhe thot kështu në vargun 14. Unë do t'i shpengoj nga pushteti i Sheolit, do t'i shpëtoj nga vdekja. O vdekje, unë do t'jem murtaja jote. O Sheol, unë do t'jem shkatrimi yt. Vdekja nuk mund të bëj asgjë kundër Perëndisë së plot fuqishëm. Vdekja nuk mund ta pengojë atë dhe ai dëshiron të na japë jetë dhe të shpengojë, madje edhe nga varri. Në Dhjatën e Re, ne shohim të njëjtën gjë. Përmes Jezu Krishtit, Perëndia po na shpengon nga mëkati dhe vdekja. Ai nuk do të lejojë që vdekja të pengojë marrëdhënien midis atij vetë dhe njerëzve të tij. Tek letra e parë e Korintasve kapitulli 15 thuhet e njëjta gjë. O vdekje, ku është gjëmba jote? Dhe përfundon duke thënë se lavdi i Perëndisë përmes Zotit Jezu Krisht, as vdekja nuk mund të na ndajë nga Perëndia. Kaq e thellë është dashuria, kaq i thellë është pasioni dhe përkushtimi i tij ndaj jush si individ. A nuk dëshironi t'ia dorëzoni jetën tuaj këtij Perëndie? A nuk dëshironi një shpëtimtar si Jezu Krishti që është i gatshëm të jap gjithçka për t'ju shpëtuar ju? Unë shpresoj që kjo t'ju motivojë, t'ju nxjisë, që ju të mos largoheni nga Perëndia, por ta doni atë thellësisht dhe t'i qëndroni atij besnik. Miq të programit ton, ne ju falenderojmë që na keni ndjekur dhe lutemi që ashtu si Osea edhe ju t'i bindeni drejtimit të Perëndisë në jetën tuaj. Perëndia na do me një dashuri të përjetshme, sepse ai është dashuri, dhe ne mund t'i afrohemi atij e të restaurojmë marrëdhënien me të përmes një marrëdhënie personale me birin e tij, Jezus Krishtin. Për të mësuar më shumë për këtë, dhe nëse doni të mësoni më shumë për Jezusin, na shkruani në adresën tonë postare TWR Albania, kutia postare 130 Tiranë, ose në email twralbania@gmail.com. Këtë program mund ta dëgjoni në YouTube në kanalin TWR Albania, playlista Fjala Sot.